E patë edhe vetë se qysh u futa, prej përfundimit luftës jom fut në Latino Band, në Maketo Band, tash me grupin Fama, vetë gjithqysh. E kam një çmim qëtu, çmimi special, besoj se keni mu pajtu kujt i takon. Edhe ky është fut gjithka, veç që aty ku ka hi e ka ndreq kongën. Astrit Stafa, një duartrokitje shumë madhe! Faleminderit Heki për këto fjalë miradije. Me të vërtetë po ndihem i nderum edhe i respektum që e pranova këtë çmim. Në veçanti e kisha falemnderu Ziko kompaninë, pra Zhurma Awards. Ma shumë, boni pak zhurmë. Hajde Zhurma Awards. Dhe e kisha falemnderu për një arsye që po mendon edhe për ne muzicentët, pra instrumentistët në veçanti. Faleminderit shumë.